Një grup fotosh, disa të njura dhe disa të tjera të pabotuara dëshmojnë një prej ngjarjeve më të dhimbshme në historinë e Shqipërisë, vdekjen dhe varrimin e Luigi Gurakuqit, një prej veprimtarëve më të shquar të çështjes kombëtare, hartues dhe nënshkrues i deklaratës së pavarësisë së Shqipërisë, poet, arsimtar, tekstolog, gjuhëtar, diplomat, deputet, Gurakuqi ishte një nga personalitetet më të shquara të lëvizjes son kombëtare, arsimore dhe kulturore në fundin e rilindjes kombëtare dhe të fillimeve të pavarësisë duke përjetuar një gjarit më kulmore të jetës të vendit në qerekun e partë të shekullit tonë në shumicën e të cilave në mos organizator që e pjesë marës i drejt për drejt. Si që njoftojnë kronikat e kohës pas shtypje së lëvizit së qeshorit, Luic Gurakuqi shkoj në Itali, ku më 2 mars të vitin 1925 uvra në bari prej Baltion Stamollës në derë të hotel Kavur, ku shryri vetë Luicit ishte mbrëmje 2 marsit në restorantin e hotelit Luic Gurakuqi po darkonte me dy miqë të ti edhe grua në njërit për tyre. Riza Dani me e bashkëshorte në Makbule dhe vlajti Dan Hasani, kërkoj leje për tyre duke i paracitur arsyen, do të shkojt të kësotiri mba si kam premtuar një kukull vajzës të ti. Në gjepat e e shkyer të ish Ministrit të Financave, policia italiane gjeti vetëm 350 lira, fotot që i sil ledzuesve shqiptare apikom dëshmojnë disa momente nga funerali varimit të Gurakuqit në Bari po nga kronikat e kohës mësohet se autoritetet italiane nuk lejuan që funerali të mbajë në qytet. Leja u dha që ceremonitë të zhvilloheshin vetëm brenda mureve të Varrezave.